يا معين الضعفاء، يا صاحب الغرباء، يا ناصر الأولياء، يا قاهر الأعداء، يا رافع السماء، يا أنيس الأصفياء، يا حبيب الأتقياء، يا كنز الفقراء، يا إله الأغنياء، يا أكرم الكرماء. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. O ndihmues i të pafuqishmëve, o bashkudhëtar i të mërguarve, o ndihmues i të afërmve, o mposhtës i armiqve, o ngritës i qiellit, o shoqërues i të pastërve, o i dashur i të ruajturve nga mëkatet, o thesar i të varfërve, o Zot i të pasurve, o më i respektuari i të nderuarve, Ty nuk të mungon asgjë e nuk ke nevojë për asgjë, o Ti që nuk ka Zot tjetër veç Teje, ndihmë, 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 na shpëtone prej zjarrit, o Zot!